Rikthehemi në transmetim të drejtë për drejtë me një lidhje lajt, një lajm i fundit të djalit anëtarës së Këshillit të Lartë të Prokurorisë, Nurihan Meta, 33 vjeçari Rej Meta, i cili vrau me grush ndërtuesin Armando Meshau, ka dalë këtë të premte përpara gjykatës së Vlorës për mas sigurie, por Enriku do të na thotë detajet më të fundit, Enrik Mehmeti në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Enrik, përshëndetje. Përshëndetje, sapo ka përfunduar masa e arrestit ndaj Rej Metës, i biri i antarës, më them që ka qenë një masë e cila ka pasur një vëmendje të tetë madhe, dhe për, ne kemi siguruar edhe kërkesën e prokurorit Arjan Gjaferaj, ku ka edhe dëshmin e Rej Metës. Veta i në salën e gjyqit nuk ka thënë asë një fjalë dhe e ka lënë gjithka që të komunikoj prokurorit, ndërsa në një pjesë e kësaj dëshmije, ne po edhe po e tregojmë çfarë ka deklaruar dhe është edhe në dosjen e prokurorisë, sipas dëshmisë së Rej Metës, ai ka qenë i ulur në një lokal jashtë internet kafes ku shkoi edhe viktima, pra Armando Meshau, dhe në këtë moment Rej Meta i është afruar dhe i ka thënë hajde të pimë kafe dhe flasim për kontratën që kemi. A i është përgjigjur me fjalët, nuk kemi çfarë të flasim bashkë, ndërkohë Rej Meta i është drejtuar përsëri me fjalët se kemi kontratën që kam për të marrë një pronë. Por Armando i është përgjigjur me fjalët, ik shiko hallin se nuk më bën dot asgjë. Kjo të paktën është një pjesë e dëshmisë së Rej Metës. Ndërkohë i ka kërkuar përsëri që të ulen të flasin dhe që mos merremi me gjyqje, ka thënë. Dhe pas këtij deputati që ka ndodhur, sipas tij Armando, atë që pamë ishim parë dhe në video, është çuar dhe ka qelluar me grusht. Në këto kushte, sipas Rej Metës, ai ka reaguar dhe është kundër përgjigjur dhe më pas ngjarjes është larguar, kur ka mësuar se Armando ka ndruar jetë dhe është paraqitur vetë në drejtorinë e policisë së Vlorës. Ndërkohë, për sa i përket gjithë shefit, ai ka deklaruar se ka qenë një kontratë si përmarrje dhe si komision për gjetjen e një trualli në fshatin Radhim, ku do të ndërtonte Armando. Rej Metaj do të shpërblej me 60 metra apartament dhe në këmbim do t'jepte dhe 7.000 euro të tjera. Ndërdo, kontrata, si pas Rej Metaj, se shbërë në vitin 2020, por a i ka sqaruar se të pjesa e ndërtimit që a i du të merte, nuk ka arritur të merte, pasi prej vetë 7-8 muajsh, Armando Meshau kishtë ndërprer çdo lloj komunikimi. Ndërko, janë sekvestruar të gjitha materialet që a i kishtë me vete, po ashtu edhe materialet që kanë qënë pikën e internetit. Akuza e ti që a i ka marrë dhe masën e arestit burg pa afat, është ajo e vrasjes nga pakujdesia. Dhe kjo ka qenë edhe pak të në këtu anë disa detaje në lidhje me këtë ngjarje, të cila është një ngjarje te jetë e rëndë që humbi jetën si pasojë grushtëve 85 vjeçari Armando Meshau. Faleminderit shumë Enrik Mehmeti për informacionet që përcove. Faleminderit juve.